Të dashur maturant dhe prindër të maturantëve, ju drejtohem sot sepse po besoj që jeni shqetësuar nga një debat i çuditshëm dhe i stër politizuar mbi maturën kombëtare që e pam të zhvillohej këto dy ditët e fundit. Një stër politizim i skajshëm dhe i tmerrshëm, i cili jo vetëm shpërqendroi nxënësit nga puna që duhet ta bëjnë për të përgatitur për provimet e ratës, por edhe keq informoi një debat që mund të ishte debati dobishëm kombëtar për mënyrën se si po zhvillohet sistemi i arsimit paraunivërsitar dhe pse jo edhe se si duhet të bëhen vlerësimet e njohurive të nxënësve në fund të ciklit të arsimit paraunivërsitar. Sidoqoftë jetë, Qendra e Shërbimeve Arsimore dhe Komiteti i Maturës Shtetërore kanë adresuar gjitha shqetësimet që janë ngritur nga nxënës dhe mësues për mënyrën se si është zhvilluar matura shtetërore këtë javë dhe për dy provimet që do zhvillohen javës tjetër, dhe nuk kam që të shtoj më mbi këto informata që kanë dhënë institucionet që janë përgjegjëse për organizimin e maturës shtetërore. Kjo është një çështje teknike, të cilën e organizojnë persona që janë ekspert të fushës dhe duhet edhe ta diskutojnë persona që janë ekspert të fushës dhe më pak ta diskutojmë ne që jemi persona politik. Por ajo çfarë dua të them dhe është e rëndësishme të lëvizohet është se provimet kombëtare nuk penalizojnë nxënësit, sepse dëgjova të përmendej kjo shpesh këto dy ditë të fundit. Provimi kombëtar është i dizajnuar që të mas jo vetëm njohuritë e nxënësve që kanë ndërtuar për 12 vite në arsimin parauniversitar, por edhe aftësitë që ata kanë për të aplikuar këto njohuri në jetë apo në punë. Testi PISA, që është edhe standardi i vlerësimeve për nxënësit, e bën këtë pikërisht. Pra mat aftësitë e nxënësve për të aplikuar njohuritë e tyre. Dhe ky lloj testi e informon edhe Qendrën e Shërbimeve Arsimore që të orientojë provimet kombëtare drejt një lloj matje të tillë. Gjitha vendet e tjera kanë shkuar drejt kësaj. Shqipëria është me vonesë në këtë rrugë, mirë po jemi duke shkuar me hapa të sigurt drejt kësaj. Pra të fillojmë të masim kompetencat që nxënësit duhet t'i kenë. Jo vetëm njohuritë që mund t'i kenë mësuar përmendësh një ditë para provimit dhe t'i riprodhojnë ato në test. Pyetjet dhe dëgjoha disa nga të rinj që kishin protestuar këto dy ditë, thonin se më shumë në testin e gjuhë letërsisë kishte pyetje logjike sesa pyetje mbi njohuritë e mbi letërsinë. Kështu duhet jetë. Pra ne gjuhën shqipe e mësojmë për ta përdorur drejt, për ta aplikuar drejt. Njohuritë mbi letërsinë duhet na hyjë në punë për studimet e mëtutjeshme, por edhe për jetë. Dhe provimet kombëtare kanë filluar të masin kompetencat që nxënësit i marrin në shkollë për të aplikuar njohuritë në praktik. Një debat tjetër që unë besoj duhet të ndodhë, është i domosdoshëm, por jo të ndodhë nga politikanët që nuk janë të fushës, por duhet të ndodhë nga ekspertët e fushës, është debati për mënyrën se si po zhvillohet gjuha shqipe, se si po zgjerohet ajo, se si po zhvillohet letërsia shqipe dhe se si po umësohet gjuha dhe letërsia shqipe nxënësve në shkollat tona. Ky është një debat që do të ndodhë nga njerëz që e njohin gjuhën shqipe, që kanë studiuar letërsinë, po e njohin edhe shkollën, e njohin edhe universitetin. Pra, janë njerëz të fushës që dinë ta adresojnë këtë çështje në një mënyrë produktive që mund ta përkthejnë pastaj në politika arsimore. Dhe për fund, nuk e di nëse e vutre se tash disa të rinj kur ju referova protestuesve, sepse me të vërtetë nuk e di kush po proteston. Pra, me sa pash të premten para ministrisë kishte student që janë pjesë e strukturave të partive opozitare, student vitit fundit në universitet, të cilët e kanë bërë maturën shtetërore para 70 viteve, pra para se të futej në funksion kurrikula e re. Kam parë pasaj dje që para ministrisë kishte dalë një burr i cili kishte sharë dhe kishte ofenduar duke përdorur fjalët më të këqija të mundshme. Dhe unë jam e bindur që maturantët tanë nuk identifikohen me këta persona. Pra shqetësimet e maturantëve tanë i adreson Ministria e Arsimit dhe këtë edhe kemi bërë. Siç edhe thash që Qendra e Shërbimeve Arsimore dhe Komiteti i Maturës tashmë kanë dalë me gjithë shpjegimet e nevojshme për maturantët. Sidoqoftë, ju uroj shumë sukses nesër në provimin e matematikës, ju uroj gjithashtu shumë sukses për provimin e të EJT-s.
dhe për çfarë do shqetësimi që keni, ne jemi këtu dhe do i adresojmë të gjitha së bashku.